Thonë se kemi te Bayerni lu një pozicion tjetër, te kombëtarja një pozicion tjetër. I po ashtu anku sot sa i treneri gjerman e kish marrë një vajzë që po bashkëton të e kish marrë me vete, ja kishin nis ka pak lojtarët ma anku, apo kupton? Se skuadra e don intimitetin e vet, ai djali i ri ky Treneri Gjermanisë. Treneri Gjermanisë ky Nagelsmann. Nagelsmann. Nagelsmann, po. Edhe është rasti i parë për shembull dikush që merr nuk ka ndodhur më herët. E pse be krejt po kanë trener probleme, e poshtë edhe një opinionist, ish futbollist, më doli për mendjes, i kish kritiku gratë e lojtarëve që po përfshihen kaq shumë dhe po bëhen ndoshta temë Fshihen, aty kryesore. është ekip futbolli, o vlla jam aty nuk mundet mu bo aty mi marr gratë, se më bojna kanë gjegj aty na, po shkojna kampionat botnor, me bo rezultat. Qysh ja përkthen Kanë gjegjina, ja përkthen diqysh. Dos apo shkojna aty, e don, ndigjoni, futbolli e do protokollin e vet. Futbolli e do, ai është super trener. Kanë gjegjin si festë e grave ja përkthen Tomas. Ajo super trener, po tash unë lexova që pa ankohen lojtarët për këtë pjesë, Po. se nuk ka ç'a lyp. A ka qenë gjithmonë kështu ta veç viteve të fundit, po S'ka pas më kësi rasti unik në botë është me marrë dikush në kampionat botnor, me marrë grun me vetin në stacion, ja, di që jem të folë. Po, edhe kjo pjesë, po edhe te kjo pjesa që po bëhen më shumë lajme për gratë e futbollistëve se sa për vetë futbollistët, apo kupton? Po për Kjo para përfshirja. gratë e futbollistëve kanë nejtë e shtëpia vlla jam, këto të rejat s'po ngojnë që tash. Për para kanë nejtë në shtëpi, kanë po në televizor me fëmijë aty kanë bo naj sen me hongër. Apo kupton kush është naj një pa obligime, ka mujt edhe me shku, po tash o bo hit me fëmijë, me krejte, me se gratë tash veç po kanë qef me dal, me shetit, me bo. Tash edhe Apo kupton? Pas kampionatin në Amerikë. A? Po dhe Kampionatin në Amerikë. Aty shopping pak apo kupton, anena, knena, aty pak në për dyqane. Në pregadite për kampionatin botëror, kampi ekipit gjerman, i të lutem për ktheje Tomasit, është karakterizu, ka qenë specifik.